got rosé. Të pim një got rosé. Në një got rosé. Në një got rosé. Dy gota rosé. Një got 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 rosé. Përshëndetje miqë, ja ku rishihemi përsëri në salonin e shtëpisë time të një gote roze. Sot kam një personazh që un jam e sigurt që ju do doni ta njihni pak më tepër. Unë me të nuk kam shumë që jam njohur, por jemi miq shumë të mirë. Ai është një djalë që me melodinë e zërit të tij ka bërë për vete jo vetëm publikun izraelit dhe grek, po dhe publikun shqiptar, me të cilin takohet për herë të dytë. Pra e theksoj, është hera e dytë që këmbët e tij shkelin në pallatin e koncerteve. Kam në studio dhe kënaqësinë të intervistoj në këtë pasdite ekskluzive Sani Dimitri. Hi Sani. Mirë se erdha në një gotë roze, të ftoj të ulesh në salonin e shtëpisë sime. Sani, si je? I'm very good in you, Rosana. Më vjen mirë, më vjen mirë. Sani, si ndihesh në këtë intervistë për Balmeja? Front of me. I feel amazing. I feel ndihem shumë mirë, ndihem i nderuar që marr pjesë në show-n tënd. Jam i ftuar i yt. Është nder, është kënaqësi. Ndihem shumë mirë. Është ardhja jote e dytë në Tiranë. Si e ndjer këtë vit edhe sa të pëlqen Shqipëria dhe Tirana? It's my second time. Është hera e dytë dhe patjetër që këtë herë ndihem më tepër si në shtëpinë time. Meqense njoh më tepër njerëz, kam bërë më tepër miq. And also this year the song in the magic song. Dhe këtë vit more special than the first time. Dhe kënga te kënga magjike është më veçantë se herën e parë. Ndihem shumë mirë, jam entuziast. Tirana për një farë arsye ja më duket gjithnjësi shtëpia ime. A e ndjen ti interesimin e vajzave shqiptare për të ditur diçka më tepër për ty dhe për të njohur pak më mirë? I have no idea. Nuk e kam iden. Albanian girls. Nuk e di nëse qoftë vajzat shqiptare janë të interesuara. Po do ta zbulojmë. Do ta zbulosh, sa të rroshton do ta mësosh. Mund të themi pak për publikun që na ndjek, si ka qenë hyrja jote në muzikë? I entered music from a young age, që në moshë të re, por në fakt nuk e kisha si ëndër që të bëhesha këngëtar. Thjesht e doja muzikën dhe fillova të bija saksofonit, sepse ishte një instrument që shprehte dashurinë. Dhe nëse diçka brenda meje jetonte të ndiqte këtë rrugë tim dhe ta eksploronte atë, filloi të lindte kjo dëshirë pasi më dëgjuan të këndoja dhe më ftuan në një klub ku fillova të këndoja live. Më pas bërja një audicion në klubin më të mirë të live-it në qytetin tim, aty u pranova dhe këtu filloi edhe rrugtimi. Për çfarë moshe flasim? How old were you? How old? Në momentin kur ju filluat? Started. I was probably 18 years old. Duhet të kem qenë 18 vjeç. Në familjen tënde, ku ju jeni rritur në një familje të madhe apo në një familje të vogël? It was actually a normal family. Në fakt ishte një familje normale. Two more brothers, kam edhe dy vlezër. Dhe nënën dhe baban. Ju ku keni lindur? Në cilin qytet Greqisë? I was born in a town in a city kam called Larisa. Kam lindur në qytet në Larisë, në Greqi. And my other brothers that dhe were born vlezrit e tjerë kanë lindur në Kanada. I didn't. Në shtëpinë tuaj vetëm ju merreni me muzikë? Actually my father, he used to be a singer. Në fakt babai im ishte këngëtar. And he was one of the
best singers in the city. Dhe ka qenë një nga këngëtarët më të mirë në qytetin e tij. Together with another big group in Greece. Këndonte së bashku me një grup tjetër të madh në Greqi. So I think I almost they say the apple doesn't fall far from the tree. Si thonë, darta bie në dart. Dhe them se i kam gjarë atij. Ju keni një vëlla aktor, mos gaboj. One of my brothers is an actor. He's po, një nga vëllezërit është aktor, ai është në Kanada dhe luan në disa filma që shfaqen në Netflix. Business, so është një biznes i vështirë dhe gjithnjë përpiqesh, punon shumë që të gjesh vendin tënd, por ai është i suksesshëm. Nuk je tërhequr ndonjëherë që të bësh aktorin në jetën tënde? Actually, I grew up. Në fakt jam rritur. Because my family, we were business owners. We had many businesses. So I grew up inside of the movies. Brenda industrisë së filmit dhe ka qenë gjithë një pasion i im, por nuk e kam pasur ndonjëherë si pikë synim. Por tani me kalimin e moshës kam filluar ta konsideroj. The që e rritur në një familje që lëvronte biznesi, të pëlqejnë parat? Yes. Of course I love money. Patjetër i dua parat. As much as I hate it. Njësoj sikur se dhe ju rrej. Ju punoni për para? I work for pleasure. Un punoj për kënaqësi. Then for money. Dhe më pas për para. I don't work for free. Për çfarë i harxhon më tepër parat? Mostly irrelevant. Kryesisht silly things. Për gjëra të paradësishme dhe koti që të japin një kënaqësi të shkurtër. Por them se jam i mirë edhe ti kursej parat dhe të shtrëngohem pak dhe të mos i shpenzoj kotë. Thonë që gjërat më të bukura dhe më të thjeshta, si që thate dhe juve, nuk kushtojnë. Kështu që kam përshtypjen që do bësh i pasur shumë shpejt, nëse i harxhon për gjërat të thjeshta. Of course, they don't cost much because they're simple. Sigurisht që nuk kushtojnë shumë, sepse janë të thjeshta dhe asgjë e thjeshtë nuk kushton shumë. Por sa më ndërlikuar dhe më e bukur që të jetë, patjetër që ka një vlerë më të lartë. Dhe paraja është një mënyrë për ta shijuar më shumë jetën. Sani, kush të shikon për herë të parë, percepton një njeri që t'jep qetësi dhe shumë paqe. A je kaq i paqë ti në karakterin tënd? Tani duhet të rrëfesh. I will confess it. Po, do rrëfehem. I am quiet. Jam tip i qet. But I'm not quiet also. Por edhe nuk jam i qet. I perform and I behave according to the situation that I'm in. Sillem sipas situatës ku ndodhem. Too much quiet is boring. Ndonjëherë ti je tepër i qet, bëhesh i mërzitshëm, por edhe mos jesh i qet, bëhesh i lodhshëm. Kështu që përpiqem të gjej një ekuilibër mes qetësisë sime dhe energjisë. Shpesh të shikoj që nuk flet shumë, je i tërhequr. Pse ndodh kjo? Do të tërhiqesh vëmendjen e të tjerëve apo kështu ka qenë gjithmonë? Apo e ke taktik? I don't speak too much because after a while words lose their meaning. Pasi flet gjatë, fjalët humbasin kuptimin. Kështu që unë përpiqem të them sa më pak. Por ato që them ti janë kuptim plotë. Dhe nuk përpiqem kurse si të tërheq vëmendjen e kurkujt. Ky jam unë. Keni qenë gjithmonë kështu apo jeta ti ka mësuar këto gjëra? I was always like this. Kështu kam qenë nga herë. Made me por more jeta of this. Më ka bërë më shumë të jem në këtë formë. A ka qenë lehtë për ty të jesh pjesë e jetës muzikore në Greqi, kur ne e dim që gjaku i artistëve në vena i rrjedh një pjesë të madhe të popullsisë greke? It is a difficult business. Është një biznes i vështirë. Especially if you are not 100% në qoftë se ti nuk je 100% në këtë drejtim. Sepse pjesa më e madhe e këngëtarëve kanë ëndër të bëhet të famshëm dhe do të bënin gjithçka për të realizuar këtë qëllim. Gjithashtu dhe orari i punës në Greqi ndryshon. Ti shkon ora 11 e natës në punë dhe mbaron ora 6 e mëngjesit, kështu që bëhet shumë e lodhshme. Gjithnjë duhet të jesh entuziast. Është njësoj si aktrimi, ta aktrosh çdo ditë, edhe nëse nuk ndihesh mirë. It messes with your soul. Dhe në farë mënyrë të ngatrohet edhe me jetën tënde dhe me shpirtin tënd. Dhe është një biznes i vështirë, do të thoja. Life is difficult. Por edhe jeta e vështirë është, kështu që duhet t'ia dalësh mban. Sani, mban mend largimin tënd të parë nga Selaniku kur ju fluturuat
për në Izrael dhe pse ti ke vendosur të performosh në një vend si Izraeli? I remember it very clearly. E mbaj mend të shumë qartë. Ka qenë viti 2019, hera e parë kur kam shkuar në Izrael. Thjesht ndodhi që një miku im punonte atje, kishte vite që punonte. Dhe mendova të shkoj. Adventure. Sepse më pëlqen aventura dhe një përvojë re. Dua të shikoj vende të ndryshme. Kështu që shfrytëzova rastin. Shkova atje. E dua Izraelin, është një vend shumë i bukur, edhe klimën e ka shumë të mirë. Kur vizitova për herë të parë, ishte pikërisht para pandemisë së Covidit. Përpara se Covidi të ndikonte jetën tonë. Ishte një situatë mjaft e çuditshme, sepse isha edhe larg shtëpisë, nuk njihja njerëj. Të gjitha aeroportet filluan të mbylleshin. Kështu që pothuajse isha i burgosur në Izrael, sepse aeroportet ishin mbyllur, fluturimet ishin pesulluar. Megjithatë nuk më vjen keq, sepse ishte një përvojë shumë e bukur e jetës. Thjesht ndodhi kështu. Thjesht shkova për kuriozitet. Qytetar grek në Izrael dhe a janë vetëm ata që bëhen pjesë e mbrëmjeve të tua apo ka dhe publik vendas, domethënë Izraelit? Israelites as well. Actually, I think there are many Greeks in Israel. Në fakt mendoj se ka shumë grek në Izrael, nuk i njoh ata, por pjesa më e madhe që njoh janë izraelit. Është një vend i ri, një shtet i ri që ka gati 75 vjet që është themeluar. Nuk e di saktësisht, por e di që ata e pëlqejnë muzikën greke dhe janë rritur me këngët e vjetra greke. Po thuaj se të gjithë njerëzit të cilët kanë performuar janë izraelitë. Ju pëlqen muzika greke, edhe mua pëlqen që atyre u pëlqen. Kështu që është një ndërthurje shumë e bukur. Performon më shumë në gjuhën greke, apo në anglisht, italisht? Këtë e dua për telespektatorin se unë e di se si performon. In general, you mean? In general. Në përgjithësi e keni fjallën. Në përgjithësi, flas, da po këndoj në shumë më gjuhë të ndryshme. Këndoj në spanjisht, në italisht, në gjermanisht, në anglisht, old pop, new, këngë të vjetra, të reja, muzika pop. Pra, po thua që paga shumë i prek të gjitha gjuhët, muzikalisht, po them. I need to learn one two songs in Chinese. Duhet të mësoj edhe një dy këngë në gjuhën kineze për të thënë po, pra formoj në çdo gjuhë. Pra të nderuar të shikues. Sorry, and in Albanian. Edhe në shqip, edhe në shqip. I love Albanian. Më pëlqen muzika shqiptare. Pra të nderuar të lëshë gjuha shqiptare çfarë di? Përveç të sharave. Ah, yes, swearing it's like the first things you learn. Po, të sharat janë gjë kryesore që mësohen në një gjuhë. Por ti mirëmëngjes. Po ma thuaj në shqip, mos ma thuaj në anglisht. What I know? Yes, good morning. Faleminderit, mirëmëngjes, natën e mirë, Roma. That's it. Kaq, vetëm kaq. You don't want me to swear, do you? Nuk do që të shaj. Sani, ke ndonjë idol këngëtar, karriera e të cilit është si ai ylli i Krishtlindjeve, që ti ke dëshirë ta ndjekësh pas gjithjetën tënde? I wouldn't say that I have a specific idol. Nuk mund të them se kam një idol të veçantë. I have specific songs. Por kam këngë specifike të cilat i kam adhuruar. You can say that maybe the artist mund të thuash se ndoshta edhe artisti ka qenë një prej idujve të mi, por në përgjithësi unë përpiqem të marr elemente nga të gjithë, çdo kusht është i ndryshëm. Unë nuk përqendrohem vetëm tek një, jo vetëm tek një artist, por në përgjithësi e kam fjalën, përpiqem që të jem mendje hapur dhe arrit të kap çdo gjë të mirë nga çdo kusht. Pra nuk mund të them se kam një idhull. Sani, e the pak më parë që lua në saksofon. Është e vetmja vegël muzikore që ti dit performosh apo zotron edhe vegla të tjera muzikore? I play piano and I play a little bit of guitar. Luaj edhe pak në kitar, por saksofoni është instrumenti give my soul because you know saxophone is a very sentimental sepse saksofoni është një instrument sentimental. Kështu që ose e luan ose nuk luan dot në saksofon sepse duhet të vinë nga shpirti, nuk mjafton vetëm të shtypësh një tast. Sa të merr malli për miqtë që ke në Greqi kur largohesh, ke shumë miq ti? Je djali shoqërueshëm. I don't have many friends. Nuk kam shumë miq.
many good acquaintances por kam shumë njohje, sepse të thuash mik është fjalë me pesh dhe nuk mund të them se kam miq, kam pak. And, I don't know if it's a good thing or dhe nuk a bad thing, but është e mirë apo e keqe. I don't miss things. Por nuk më mungojnë gjërat, nuk më mungojnë as njerëzit, as gjërat, as vendet. Si ka mundësi? I don't know. It's, this is how I am. Nuk e di, ja që kështu jam. Of course I want to see. Sigurisht që dua t'i shikoj njerëzit që i dua, që i pëlqej, që i kam në zemër, por nuk mund të them se më mungojnë, më merr malli. Nuk po e njini vetëm ju, po e njoh dhe unë në këtë intervistë, po e pyes, po i bëj disa pyetje të cilat gjatë periudhës që ne kemi qëndruar bashkë për të regjistruar këngën, po dhe për të bërë provat, nuk është se e kam pyetur shumë, kështu që sot po e njoh dhe unë pak më tepër. Edhe qëndroni se ka ende pyetje të tjera. I hope you like what you find out. Shpresoj të të pëlqej kjo që po zbulon. Jo, ta them në fund fare. Okay. Tani, le të kthehemi te Tirana. Ardhja jote në Kënga Magjike për herë të parë. Si u njoheti me festivalin dhe si u bëre pjesë e këtij festivali madhështor që ne kemi këtu në Shqipëri? In Greece I used to work në with a very good artist. Kam punuar me një artist shumë të mirë nga Shqipëria. That she was because she also I think she's half Greek. Më duket edhe ajo është gjysmë greke. Me Angela Peristeri. We worked together and dhe we kemi punuar had a good, së bashku. Bond. O, kemi pasur një lidhje shumë të mirë muzikore, më e vlerësoj si artiste, edhe kuptohet që dhe ajo më vlerëson të mua si artist. Kështu që atë vit ndodhi që kërkonin një artist nga jashtë, Angela më telefonoi dhe më tha që ja është ky rast në Shqipëri, shpillohet ky festival dhe a ke dëshirë të marrësh pjesë. Dhe sikur se thash, më pëlqejnë gjërat e reja, të eksploroj, të bëj aventura, dhe me një herë i thashë po do të vi. Si ishte Kënga Magjike për ty? Si eksperiencë? It was an amazing experience. Ishte një përvojë mrekullueshme. Even though the time of my life, megjithse në atë moment të jetës ime, kind of unstable. Unë ndjehesha i paqëndrueshëm. Not in the best mood pra nuk isha në formën time më të mirë për të performuar, a kënduar, apo për të dhënë më të mirë nga vetja ime, por ishte një përvojë mrekullueshme. Kam qenë i surprizuar nga organizimi i festivalit, nga transmetimi në televizion. Ishte diçka që nuk e prisja. Ishte një përvojë mrekullueshme. Të gjithë u treguan shumë të sjellshëm. Edhe Ardit Xhebrea patjetër që është një prezantues i shumë i sjellshëm, mikpritja që më bëi ishte e mrekullueshme. Ndaj gjatë në Tiranë, ishte hera e parë që ju vinit në Tiranë kur erdhët për Kënga Magjike apo ju e kishit vizituar Tiranën më parë? No, it was the first time. Ajo ishte hera e parë, ishte vizita e parë në Kënga Magjike në vitin 2019. Çfarë ke parë nga Shqipëria? No, sorry, sorry, I'm sorry. Jo, ju kërkoj ndjes. Before I joined Kënga Magjike, I used to work. Para se të bësha pjesë e Këngës Magjike, kam punuar për një aty muaj në një klub natë, Vox Palace. I was coming from Greece every week. Vjen nga Greqia, një herë në javë, punonim 3 ditë dhe pastaj kthehesha në Greqi. Por vetëm për 1-2 muaj. Ja morë kënaqësinë publikut shqiptar? Si është publiku shqiptar? Në ndryshim atë grek dhe izraelit. Çfarë kemi ne të veçantë? I think what is different about you. Ajo që ju e keni të veçantë. You know, because in Greece we are used to Albanians. Në të themi, ne jemi mësuar me shqiptarët duke i parë si emigrant që vinë nga një vend tjetër. Dhe kjo të bën të sillesh në mënyrë më të ashpër dhe të tregohesh i kujdesshëm, ndoshta edhe dyshues. So we do not get a clear, nobody gets a clear image from immigrants. Ne madje askush nuk mund të krijojë një imazh të qartë të popullit vetëm në bazë të emigrantëve që vinë nga ky vend. Kështu që kur Albanian people kuptova are like, se that's what I think. Shqiptarët, të paktën në mendimin tim, janë të drejtë për drejtë. Integrity. Kanë integritet, do të thoja. They say one thing, pra e thonë një gjë, dhe kjo është, e thonë me tërmend.
Kjo është përvoja ime. Këtë kam vërejtur tek shqiptarët këtu. Hera e parë që erdha këtu, në marrëdhënie pune, kam takuar disa shqiptarë, si kisha takuar më parë, më ftuan në një ndeshje futbolli, më ftuan për darkë, u treguan shumë të sjellshëm. Dhe mbeta i mrekulluar nga kjo sjellje. Pra ju thatë që nuk bëni shumë miq. Ndërkohë, nga biseda po kuptoj që pas ke bërë miq në Shqipëri. They're not friends. It's like they're good at people and good at acquaintances. Themi se janë njerëz të mirë, janë njohje të mira, sikur se e thash. Pra jo miq, po njohje. They say that you see your friends in the difficult times. So se miqtë duken në kohë të vështira, po nuk jam më dakord me këtë. Miqtë shikon atëherë kur ti je në kulmin tënd, kur ke realizuar më tepër atë që presin të tjerët apo kanë realizuar të tjerët, sepse pikërisht këtu duket personaliteti vërtet dhe xhelozia. Po në kohë të vështira, të gjithë duan të jenë atje, të të ndihmojnë, të të ofrojnë mbështetjen, sepse tani ti ke rënë dhe ata janë mbi ty, nuk janë këta shokët. Je interesant me këtë që thua dhe e mbështes dhe më pëlqen kjo gjëja, madje të sugjeroj që të bësh një libër me thënie, sepse po ti ndryshosh do dalin më bukur. Sani, ardhja jote e dytë në Shqipëri. Më thuaj pak si u gjende me kompozitorët e këngës akoma? The first time that I heard this song, herën e parë që dëgjova këngën, it's obviously like a very fast demo. Është një demonstrim shumë i shpejtë. Ti vetëm krijon një ide. But slowly, por dal nga dal, duke dëgjuar me demonstrimin e dytë, gjithnjë përmirësohej. Herën e parë që dëgjon diçka, nuk të mbetet në mendje. Por fillova ta dua shumë këtë këngë, fillova ta dua shumë kombinimin e zërave, kompozimin, edhe kompozitori vetë bëri një punë të mrekullueshme. E di që ka ndenjur shumë orë të gjata për të bërë miksimin e duhur, dhe ditë pas dite, pjesë pas pjese, u krijua një kryevepër, një këngë shumë e mirë, që prek shpirtin e njerëzve, dhe jam shumë mirënjohës edhe kompozitorit, edhe ty, me tekstin në gjuhën shqipe. Unë kam vendosur atë në shkrimin tim të kjo këngë, asnjë nuk mund të punoj vetëm, çdo gjë duhet bërë në ekip. Regjia e ka këngën dhe mund ta shohim këtu. Regjia, ula të lutem, mund ta shohim pak këngën? Dhe do doja që ta shkëpusnim këtu këtë pjesë të parë për të rikthyer përsëri në pjesën e dytë me Sanën, sepse kemi disa keçka për të sqaruar. Disa gjëra që janë diskutuar masivisht në rrjetet sociale. Mos u largoni. Pas pak me Sanën në një gotë rozë. Ζωή μη σαν ψέμα, όλα σπασμένα. Να ξαναρθώ γιατί μπορεί να τρελαθώ. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë me Sanin edhe do ta vazhdoj bisedën aty ku e lam. Sani, kënga është dëgjuar masivisht. Unë doja të dija pak, po jo më tepër unë, por teleshikuesit, jemi diskutuar shumë në rrjetet sociale. Unë dhe ti, nga momenti i parë që kënga ka dalë në Kënga Magjike, jemi cilësuar si bure grua, të dashur, ky e do këtë, ajo e do më shumë. Ke diçka për të thënë, për të rrëfyer? Certainly we're not married. Sigurisht nuk jemi të martuar. Akoma, nuk e di. But people are right. Me që ta të njërësit kanë të drejtë, që ne jemi qiftë. We are a couple, because in a duet... Sepse në një duet... You need...
You don't need, you're just a couple with someone. Nuk ke nevojë për diçka, thjesht je çift me atë person. Në kuptimin sentimental, emocional, ti performon dhe sillesh si një me partnerin. Rregull. E sqaruam këtë, ju njeheni dhe me partnerin tim, besoj. Yes, yes. Okej, për të qenë të sigurt. Tani mund të flini të qetë, domethënë që Sani nuk ka asgjë me mua përveç se një dueti. Sani, si e ke raportin me vajzat? Je i dashuruar, ke dal nga një marrëdhënie, aktualisht duan vajzat të dinë. No, I'm not in a relationship. I'm nuk free. Jam në një marrëdhënie. E i dua shumë vajzat. It's one of the most important things. Vajzat janë një prej gjërave më të rëndësishme të jetës, por nuk jam as i dashuruar, s'jam as në një lidhje. That's all I have to say. Kaq kam për të thënë, asgjë më shumë. A ka vend për ndonjë vajzë shqiptare në jetën tënde? A ke menduar ndonjëherë? If I would have an Albanian girl, you mean. Do të thënë, nëse do të kisha një të dashur shqiptare, yes, ke fjalën? Po, nuk e patur asnjëherë të dashur shqiptare të punuar këtu. No, never, never, never. Jo, asnjëherë. Ke bërë gabim shumë të madh. So I have no idea what I'm missing. Kështu që nuk e di se çfarë po më mungon. But who knows? Nuk e di nëse e ke dëgjuar atë thënien, po pive një herë ujë në një vend, do pish gjithmonë. Kështu që nuk i diet kurr. Kurr mos thuaj kurr. That's what I'm afraid of. Dhe unë këtë frikë kam. A shikoni goca, e keni të lirë, Sani është i frikësuar, por ju hiqni frikën. Mund t'ja hiqni frikën. San, më thuaj pak idenë e parë që mendove kur më pe për herë të parë. The first idea. Ideja e parë. Strange woman. E çuditshme. Mhm. Strange woman. E çuditshme. Po kur unjom, ndryshoi mendimi yt? Yes, slowly I changed. Po, dal nga dalë kam ndryshuar. Po më keq, u bë më keq. No. Now you're a more simple strange jo, woman. Jo, tani je një vajzë e çuditshme, por e thjeshtë. Strange in a not in a bad way. E çuditshme, jo në kuptimin e keq. In a sense of like you're not a simple person. Por në kuptimin që nuk je e thjeshtë. Jo në kuptimin e negativ. Gjithë thjeshta nuk kanë asnjëherë të bukur asane. Dëgjoj këtu tani. Do bëj një duet. They're boring, yes. Do bëj një duet tjetër me mua apo do ta mbyllim me kaq? Of course I would have another duet. Patjetër, do të këndoja një tjetër duet me ty nëse kënga është e mirë, patjetër, çdo ditë. Sani, sot që ne flasim, sigurisht kënga magjike ka përfunduar. Sot është e diel, por ne nuk po regjistrojmë ditë të diele, po regjistrojmë përpara se kënga magjike të filloj. Me thënë, sot është data, nuk e di nëse më ndimon në regjia, sar data sot që gjërojmë, data është 3 djetorë, kështu që janë, është nata e parë, nata e dytë, pasta janë votimet, pasta është nata finale. Nëse më do të arim në vënd të 5, ose në vënd të 8, ose në vënd të 10, qëfar do të mendoje, nuk po e cek fare të parin? I will think the same thing. Do të mendoja të njëjtën gjë që do të mendoja edhe sikur të zënin vendin e parë, pavarësisht se çfarë vendi zë, kudo që të renditesh. Ajo që ka rëndësi është se si ndihesh, dhe veçanërisht se bën publikun të ndihet. Në qoftë se në zemrat e tyre, në mendjen e tyre ti je në vendin e parë, atëherë askush nuk ta heq vendin e parë. Kështu që do të ndihesha mirë. Atëherë ta bëj pyetjen pak më ndryshe, duke qenë se ne nuk e dimë, domethënë mund të fitoj kushdo, mund ta fitojmë dhe ne, nuk i dihet kur, mirë do ishte ta fitonim ne. Po, gjithsesi e rëndësishme është tonë të marrësh pjesë. Unë them e rëndësishme është dalësh i pari, po. Çdo njeri mendon me kokën e tij. Nëse sot që për publikun quhet e diel, nëse ne do të fitonim. Çfarë do të thoja sot, nëse unë do të pyesja si ndier sot që ke fituar këngën magjike? I will feel great. Do të ndihesha shumë mirë. Do të ndihesha i nderuar. The Albanian people që publiku shqiptar
ka votuar një duet me një këngëtar grek, sepse do të ishte diçka e pazakont, diçka që nuk do të çdo ditë. Pra do të ndihesha shumë i nderuar dhe i lumtur. Ka disa njerëz që nuk e kanë pëlqyer duetin ton për sa i takon gjuve dhe thonë pse Rozana duhet këndonte greqisht, ne në Greqi nuk po të shkojmë në një festival në Greqi, ndoshta nuk do të këndonte një këngëtar ose këngëtare greke shqip. Si do t'i përgjigjemi këtyre njerëzve që kanë shkruar? Why does Sani sing Albanian? Po Sani pse këndon shqip? What makes us different? Dhe çfarë na bën ne ndryshe është se nuk bëjmë atë që bëjnë të tjerët. Në qoftë se në Greqi nuk këndohet një këngë shqip, atëherë pse edhe këtu duhet bërë e njëjta gjë, mos këndohet një këngë greke. Në muzikë nuk ka kufi, nuk ka rregulla, nuk ka asgjë të tillë. Megjithatë i kuptoj ka persona të cilët ndihen më tepër të ndikuar nga politika apo shfaqen më tepër patriot se sa të tjerët. Megjithatë nuk më duken gjëra me vlerë mbi të cilat duhet të përqendrohemi. Të përqendrohemi tek më e rëndësishme, që është muzika, që është arti, që është një ndërthurje e komunikimit mes dy vendeve, të cilat po përpiqen të krijojnë diçka të bukur. Dhe gjithnjë do të ketë persona, të cilët do të jenë negativ ndaj artit, megjithatë nuk duhet të shqetësohemi për ta. Ne duhet të shqetësohemi dhe të kujdesemi për ata që janë pozitiv. Cila është fjala më e bukur për ty? Thank you. Faleminderit. Po më e keqja? Pak më shpejt, Sani, se quhet intervista shpejt. Quickly. I hate you. Të urrej. Nëse do të takoje Zotin, çfarë do t'i thoje? Nothing, I would be silent. Asgjë, do s'do të flisja. Çfarë do ndryshoje në këtë moment që po t'intervistoj? Nothing. Asgjë. Çfarë do të mbaje kujtim nga ky moment? The song. Këngën. Cila është ngjyra jote e preferuar? Blue. Bluja. Cila ngjyrë nuk do të pëlqente ta vishje kurrë? There is no color that I would never wear. Nuk ka ndonjë ngjyrë që s'do e vesh. Det apo mal? Mountain close to the sea. Një mal afër detit. Kënga jetës tënde? I would say Careless Whisper. Soja Careless Whisper nga George Michael. You from Ten Show. Ose You nga Ten Show. Flirton ti me vajzat apo ato më shumë me ty? I flirt after I see un flirtoj pasi shoh një interes. Qartë, besoj se pak a shumë e kuptuat 20% të karakterit të Sanit. Unë ja u kam thënë që televizioni është një gënjeshtër e madhe, ju kuptoheni si të doni këtë. Kjo ishte një intervist me Sanin, por ti nuk do largohesh, për para se të largohesh, unë dua që të hedhësh firmën tënde në derën e shtëpisë sime të një gote roze. Of course, okay. It would be my pleasure. Ja të keke. Do you want me to go up or down? Ku të duash ti? Që shkruaj lart apo te pjesa? Ku të duash ti? Wherever you wish. I will put it up so no one can reach it. Ku e lart që të mos arri kushti. Okay. Jam do të vlem. Tani, faleminderit shumë që ishe me mua sot në një gotë roze. Unë do ta ruaj si kujtim shumë të mirë, sigurisht ne bashkë kemi bërë miq shumë të mirë dhe nuk do thua se kam një të njohur. Por kam një shoqe në Tiranë. Rregull? Now you just joined my list of friends. Tani u bëre pjesë e listës sime me miq. Faleminderit shumë që na ndoqët sot ishim me Sanin.